Nuk dihet nëse i shkrepi vet apo i gjeti diku. Po një nxënësi të klasës së 4 të shkollës Kadri Beba në Ribar të Madh të Lipjanit i u gjetë ngërzoja plumbash në duar, ndërsa thuhet se i u gjetë edhe një armë me gaz që i u konfiskua. Kështu të paktën bëjnë me dije burimet të televizionit, derisa një gjë e tillë nuk u konfirmua nga policia e as nga menaxhmenti i shkollës. Këta të fundit as nuk e lejuan ekipin e televizionit të hyjë brenda objektit. Megjithkëtë, prindrit e nxënësve të tjerë morën vesh se çfarë ndodhi. Po më ka zënë djali tha orë me ndur, edhe me pluma, u hinë klasë, kur në koridor po shim gjatë, veç ku ka krisa altia. Dy herë ka gju, kanë ngohë tha mësusi, manë tha këtë evro tha mësusin. Kjo dukuri është goxha e njohur në këtë anë, me që rastet të tila po thuhet të ketë pasur edhe më herët. Veti marë, veti bi, vetë kujdesna për të se pindullna i se. Rasti u konfirmua me gjithatë nga komuna zyrtarët e së cilës thanë se ndaj nxënësit problematik me inicialet AG nuk morën ende masa. Fillimisht do të trajtohet me psikologën, pastaj edhe organet kompetente, më ka pas do të thotë edhe një rast tjetër dhe ai rast është duke u marrë në polici. Këta të fundit, sipas burimeve, shkuan edhe tek shtëpia e të miturit, por aty nuk gjetën gjë.